Një ngjarje rëndë është parandaluar gjatë natës në një fshat të Lushnjës ku dy persona kanë tentuar që të grabisin një banesë në fshatin Bubullim. Grabicit ishin të maskuar dhe të armatosur ndërsa kanë tentuar të futeshin në banesë, por kanë qenë banorët të zonës që i kishin pikasur grabicit e maskuar dhe kanë njoftuar policinë. Me njëherë në vendin e ngjarjes kanë shkuar forcat e rendit të cilët kanë bërë të mundur arrestimin e dy prej grabitësve në oborrin e banesës që kishin vënë në shënjestër. Në pranga kanë rënë Gentian Bajrami dhe Ramazan Troka. Gjithashtu është arrestuar dhe Volter Alushaj, që dyshohet se është bashkëpunëtor pasi po i priste për t'i larguar nga vendi i ngjarjes dy grabitësit. Në cilësinë e provës materiale, policia ka sekuestruar dy maska, doreza plastike, lidhse plastike, që do të përdoreshin për t'i lidhur familjarët që jetonin në banesën e shënjestruar prej tyre. Gjithashtu është sekuestruar dhe një pistolet dhe një krerë me fishek. Ndërkohë një tjetër tentativë vjedhje u regjistrua në fshatin Karahaxh të bashkisë së Finiqit. Blute e Sarandës kanë arritur të vënë në pranga shtetasin Sheme Ceka, 61 vjeç, banor në fshatin Kot të bashkisë Seleniz. 61 vjeçari është arrestuar në momentin që ishte duke grabitur një banesë.